Atmosfera e festës së fundvitit në sheshin e Shkupit ka vazhduar të jetë gjallë dhe euforike edhe gjatë ditës së të shtunës. Rrugicat e qendrës ishin të mbushura përplot me njerëz të cilët drejtoheshin ka sheshi për të bërë pjesë e grupit të përbërë prej fëmijësh, të rinj, të moshuar e turist që kishin dalë për të shfrytzuar kohën e lirë e mesditën me diell. Të intervistuarit nga televizioni Klan Macedoni thanë se pas vitit të ri, ata ndjejnë energji pozitive dhe kanë dalë që të shijojnë kohën e mirë. Ubavo, ubavo, ka kontve pensioner, ki bësh një beshi ubavo. Mirë, si dy pensioniste ndjehemi mirë, tani të shohim pak euforinë si është në qendër. Presim kohë pak më të mira për neve pensionistët. Ne jemi nga Vinica, por kemi ardhur këtu për festat e fund vitit. Të ketë shëndet para se gjithash dhe jetë më të mirë. Pa dobro, dobro. Ne ndjehemi mirë, ka diell, ka lëvizje, mirë ashtë. Nga ky vit presim që të ketë shëndet për të gjithë, më shumë shëndet dhe fat dhe para dhe qetra gjithçka është mirë. Në sheshin e qytetit, në mesin e grumbullit të njerëzve, ne hasëm edhe në një shtetas të huaj, i cili ndau me ne pritshmërit për vitin 2022, por edhe për shtypjen e tij për Maqedoninë e Veriut. I feel okay. Yeah, I stayed in very low key. Unë jam nga Amerika, gjejë mirë. Në këtë vit shpresoj të lirohemi nga COVID-19. Unë aktualisht punoj në Maqedoninë e Veriut, e shijoj dhe më pëlqen. Ne do të qëndrojmë këtu deri në tetor. Ne kemi ardhur në vitin 2020. Paralelisht me atmosferën spontane të qytetarëve, në shesh ishte mbledhur edhe një grup motociklistësh, të cilët po zhvillonin një aktivitet. Njëri prej pjesëmarrësve tha se bëhet fjalë për një aktivitet tradicional ku të gjithë motociklistët mblidhen pas vitit të ri për t'u shoqëruar dhe për fillim të mbarë të vitit. Çto stanuhet tradicional në sobër ku është se organizira? Tu bim tradicional që organizohet nga të gjithë dhe nga askush, nga më shumë klube të ndryshme dhe individ. Kjo organizohet tradicionalisht pas vitit të ri, si fillim i vitit të ri që të nisë siç duhet. Qytetarët gjatë ditës së premte kanë festuar deri në orët e vona të mbrëmjes. Pritja zyrtare edhe këtë vit u organizua në shesh nga ana e qytetit të Shkupit.